I vërtet është? Me I vërtet se kaq s'bëhet. Pra nga këti, ai shkupi o t'i vjetër është thjesht një shkarp. Një shkarp thash, morish? Ka shënjesër, mund të rimbushe shumë shpejt, rrezet e largët, shpejtësi skater, me silencator tipi I fundit. E eshtër bërë dhe ke progres. Ky është një nga shkopin magjik më të mirë. Kjo është e sigurt. Unë këtë e di, sepse unë e vodha. O, Zana, ku është? Pa shkopin e saj magjik, aja të shuhet në do vdes, ashtu si edhe para. Ku është shkopin? Humbi shkopi magjik. E ke sjell një shkop magjik pa sjell Zanën. Si herën e shkuar! Pensova gjitha të kohë për ta shpërë në dorë. Ej, në fund të fundit, ti tani atë e ke në dorë. Mu dishën vite të tëra. Shumë të zgjidh fuqinë e këtij shkopi magjik tani. Dhe për të më duhet Zana. Prandaj ma sill këtu, para se të shuhet dhe të vdesi. Qëndrojmë tamam këtu. Mos u të shmënde gjë? Është vendi përsosur. Një shtëpi me pamje. Shikoje njëherë, ke parë gjë më të bukur? Unë dua të jetoj në mbretërinë me pasqyra. Roni, e vendosëm njëherë. Atje kemi gjithë të afërmit. Medi, nëna jote është një grua e mrekullueshme. Po atje nuk mund të shohësh dot këtë bukuri. Shikoje këtë pamje. Është më e bukura. Eja të jetojmë këtu, pikërisht këtu. Ha, si thua? Nëse ke ndërmend të jesh një mjaras gjithë jetën, vazhdo atyre. Unë do të shkoj të gjej një çati për të futur kokën. I mat kishte të drejtë për një gjë. Mos u marto me një miushe shtëpie. Pse em ta tregon emri? Hey Roni! Eja të hash! Shiko, kemi djath! Gjithmonë bananën time pasi ke skërmitur diçka. Nxito! Erdhi barka! Të ranë Chelsea, djalosh! Oh, Chelsea! Faleminderit! Faleminderit! Kush je? Kërkon një djalë fshatin mbretërinë me pasqyra? Kush të tha që unë jam një djalë fshati? E u thuar gjatë. Dhe e larë shtëpisë mor djalë, kjo duket. Nuk ka boj kur. Kësaj here e ke gabim. Unë jam afër shtëpisë dhe po e afrohem më tepër. Shtëpisë së re. Unë dua që të bëj tregti këtu. Ashtu vërtet? Më kushtoi qimet e kokës. Qimet e kokës? Nëse do ta paguash këtë udhtim atëre. Ti mund t'jesh klienti im I parë, pa paguar. Dhe çfarë do të më shesësh? Pa para mor djalë? Do të qetë. Unë kam bler të vetme rrojtore në këtë qytet. Ti ishe ai që bleve floktoren e Osuinit? Po. Thu edhe je. Çfarë ke ble? Floktoren e Osuinit, pra.
I çmendur fare. And the women have long hair. For that's what makes us happy. It's the only way to be. If you want to be a somebody in royal society, just like the king is how we want to be. Just like the king is a touch of royalty. Ashtu si mbreti? For the bitter king has grown from his seat upon the throne. Defies explanation. We're lost in admiration. We thrive on imitation. Of the longest beard the world has ever known. Duhet të këndosh që t'jetosh këtu? Unë nuk këndoj. Ti e di këtë. We love the mirrored kingdom. There's none that can compare. Where else can you find buildings that are famous for their hair? Though the king is in his castle, it's always good to know that he's never far away, as his beard is here to show. Qikoj dashur, në mbriti mjeka. Di vojtjeve. Shtëpi stoni u rrit vlera. Do t'jetë dy fishe kushtueshme. Just like the king is how we want to be. Just like the king, imitation's flattery. For the beard our king has grown from his seat upon the throne. Defies imagination. Excites and inspiration. So we, the population, say that every strand of hair he left alone. Just like the king. Më pas kanë mashtruar. Më pas kanë hedhur bukur. Oh, shkëlqyeshëm. Pas kanë mbaruar dhe ushqimet. Oh, jo. Jo prap. Shumë mirë. I bëj unë ata që të këndojnë tani. Just like the king. What a mad palaver. Just like the king. You need to see a barber. For the beard your king has grown from his seat upon the throne should be left to grow alone. Come on, have a haircut. At least the beards. Largohu që këtu. Ka shkojton se është ai. Më gjeni një nën të vetme që i pëlqen mjekra e të birit. Vërtet. Vërtet nuk thon gjë. Po kështu është. Hë pra, bëje për mamin. Just like the king is how we want to be. Just like the king is how Wow! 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 Pas ka zbardhur! Dha ta habiten pse nuk shohin natën. Qefi një them. Po, qëfar tufa po dalejsh. Po! Më lëshë! Kjo është shtëpia jote? Oh, mos. I mat mund të kthehet në shtëpi tani. Nga çasti në çast. Shikoj gjithë këtë rrëmuj. Mos, fjalët magjike. Këto janë fjalët magjike? Hey! Ti e zan! Këto janë veglat e tua magjike? Ke tre zgjidhje.
1. Largo. 2. Hajde pastroj. 3. Të kthesh në bretkocë dhe të presësh puktin e princeshës. Ha? Mirë, më ktheni në bretkocë. Ha? S'kam gjë për të humbur. Është oferta më e mirë që kam pasur sot. Shiko, fillo të mbledhësh fjalët magjike, mirë? Se mos plas ndonjërin. Hej, përse nuk përdor shkopin magjik ta pastrosh këtë vend? Kabum! Një bretkocë zgjuar si duhet askujt. Shi magjik, sirtari sipër. Ishte thjesht një pyetje. Ha? Çfarë? Pundore. Po punoke një xhaketë fluturuese. Kam kaluar një ditë shumë të keqe. Edhe ta dish se je ti që po ma bën më keq. Ti nuk e ke iden se çfarë më ka ndodhur. Në rregull. Mos bëj kështu, të lutem. Megjithatë, ke për ta parë që dita ime kaloi më keq. E bash! Është aty brenda! E bash vet! Është ajo atje! E bash vet! Sa bukur është kur arrin kulmin e karrierës. Nuk më besohet, ti ke bler rojtoren? Në këtë mbretëri? Nuk është për të qeshur kjo. Unë i humba që të gjitha. Kjo është dita më e keqe e gjithë jetës sime. E di, se besoj do të që po qesh. Pusho atëhere. Jo, sepse pastaj mund të filloj të qaj. Të qash? Dita ime ishte më e keqe. Shumë e keqe. Hej, që mund të quhet e keqe për një zanë? Mund t'ju mbas shkopi. Edhe pastaj, nëse nuk e gjem prap, ajo do të shuhet pak nga pak. Dhe kjo ndodh sepse humb shkopin? Po. Kjo i ndodhi edhe në nësime. Dhe tani e humba unë shkopin. E njëjta gjë duhet më ndodhi edhe mua. Rritje magjike, sirtari i fundit. Ti nuk do të shuhesh kurrë. Jo, në të sirtar. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Thjesht një turtull. Thjesht një turtull. Ata përsërisin çdo gjë që thua. Ata përsërisin çdo gjë që thua. Po nuk din të thonë asgjë vetë. Po, nuk din të thonë asgjë vetë. Kështu duken të këndshëm, po pas pak ta sarojnë vërtet nervat. I mati përdor shpesh për shqiptim. Si ti quajnë? Sofia. Po ty berberi vogël? Rufus. Tani duhet të ikësh, Rufus. Ima do të jetë këtu së shpejti. Mirupafshi. Mos i trego askujt, të lutem, për shkopin magjik dhe gjithçka tjetër. Jo, nuk tregoj. Pa çfat. Faleminderit. Dita e saj ishte vërtet më e keqe. Ata janë qorra, la korrigjit e drejshit. Sofi! Rrugash! Djelës! Hajdu! Diku këtu duhet jetë. Rini e të ku jeni. Mos të misdi! Një luk druri? Një shkop i drujnë! Hey! Që ke bërë kështu dyqanit tim? Ku është i me bi? Baba, unë jam mirë. Qëndro aty ku je, Sofi. Po përdor sferën magjike. Da! Shko, vrapo! Tani!
Oh! Rritje magjike. Po shkoj t'ja u kthej. O shiko ku shkel, baba. Ndoshta më vonë. Çfarë mund tjetër? Mund t'i kishin vjedhur të gjitha. Vetëm ca sfera rritje, baba. Sofi? Ku? Ku e ke shkopin magjik? Unë... Jo, shkopin tënd magjik. Jo, pas asaj që ndodhi në nënës tënde. Diku këtu duhet jetë. I kontrollove të gjitha sirtarët. Baba, jo. Djaloshi! A i duhet të ketë vjedhur shkopin. Nuk e ka vjedhur as pak ai. Rufusi nuk është i tillë. Të lutem, baba, më beso. Atëherë ku është? Jam e sigurt që është diku këtu. Sofi. Sofi? Sofi. Sofi, Sofi. Sofi! Sofi? Sofi! Duhet ta gjejmë sa më shpejt. Duhet të gjejmë sa më shpejt. Ti e di këtë, apo jo moj bi? Po, baba, e di. Mirë. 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 Edhe natën këndojnë këta. Just like the king, you mustn't cut a thing. You'll want to look just like the king. Njësoj si mbreti. Kjo është zgjidhja. Këndo këngën, por ndrysho mbretin. Mbi të gjitha, unë jam berberi. Vetëm kaq thot adresa e nënës tënde? Vetëm kaq. Mjekra e mbretit? Mjekra e mbretit. S'kemi për ta gjetur kurrë. Kjo mjekër është e stërmadhe. Megjithëse edhe nëna jote... Rani, E di. Rani, Po. mos vazhdo më. E pe atë gjën brenda çorapes? Jo, nuk e pash.
Nuk presin fare. Nuk presin fare. Madhari! Na kërkohat madhari! Ishte një ëndër e keqe. Agimi më kapi në befasi. Mëngjezi? Agimi. Agimi? Atere, unë po shkoj. Shko. Pa shikoj pa këtë. Pa shikoje pak këtë. Mbreti. Mbreti? Po, ai kush është? Po, ai kush është? Je vonë. Nuk duhet të vish vonë. E pa unë... Hej, ka lëshuar një ofsham të madhe sot të mëngjes, apo jo? Ja, kështu. Duhet jep ndonjë gjë për këtë. Për pak na tremi për vdekje sot. Unë po shkoj. A ka sill njëri ndonjë shkop magjik sot? Mos ke humur gjë shkopin magjik. Faleminderit. Pëmi. Mallëria juaj. Madhëri. Gëzohem që po ju shoh në një ditë kaq të bukur, mallëri. Sa ditë e bukur pranverore sot. Vërtet, në rast se nuk e ke vënë re, unë nuk dal shumë jashtë. Jo, po... Cile shpejt lëngun magjik. Çfarë do që të kesh gatuar kësaj ere, jam gati. Po, nuk jam... Nuk jesh far? Ma ke sjell formulën sot apo jo? Ata kam treguar një herë lepur që del nga kapelja? Ja. Shikon, shumë argëtuese, gati për të kapur. Numra shpejtësie. Me çfarë je marrë gjithë javë? Kam qenë shumë... I zënë... Unë se çfarë kam bërë. I ullur këtu të kam pritur ty të shpikësh ndonjë formulë magjike që të më shpëtoj nga ky mallkim. Vetëm se më grabitën dyqanin natën e shkuar. Sfera magjike nga do. Ky djali Rufus dhe bandati hyn brenda. Rufus? Kush është ky Rufus? Rufus, një hajdut magjish nga më të rëndomtit. Baba, mos! Të lutem, shfajsime. Dhe ai vodhi shkopin magjik të si me bie. Shkopin e saj? Të vodhi shkopin magjik, Sofi? Ky djalë të paska vjedhur shkopin magjik? Në fakt, ai ishte... Nuk është kështu, zemër? Tregoja mbretit, Sofi. Po, ai më vodhi shkopin. Çfarë? Ai ishte i kyçur shkopi? Po ishte, unë e di që ishte. Mirë. Po kështu ishte edhe në nësime. Mos ki frikë, Sofia. Shkopi yt do të gjendet shumë shpejt.
Nëna jote ende na mungon, shumë. Faleminderit, madhëri. Faleminderit, madhëria Kjo jote. është gënjeshtër. Ajo po gënjen. Roje! Kapeni një djalë që quhet Rufus. Kërkoni gjithë mbretërinë për ajdutin e Shkopit. Ajdutin e Shkopit. Ajdutin e Shkopit? Ha? Oh, wow! Çfarë? Askush nuk hyj këtu. Askush mund të hyj këtu? Librat e mi. Tani as brenda mjekërës sime. S'ka më prehje. Pse i tregove mbretit për Rufusin? Ta thash që në fillim që nuk e vodhja ai Shkopin tim. Duhet kërkojmë gjithkund që ta gjejmë prap Shkopin. Gjithkund. Si ndihesh, zemra ime? Ndjem shumë mirë. Me ja lodhur pak krahët, Oh, Sofi. por nuk kam gjë tjetër. O, shplori, unë po shkoj të kërkoj në shtëpi. Ti kontrollon për qytet. Kudo nga ke kaluar. Ki kujdes, Sofi. Po. Do t'jem mirë. Do t'jem mirë. Ej, vajza që fluturon! Unë? Nuk kam vend pa të kërkuar! Të kam gjetur Shkopin tënd! Shkopin tim? Po, nxito! Hej, gjeta. Shpejt! Përlëndove kam! Ka që pat edhe kjo. Ka që pat dhe kjo. Një berber që humb në një mjekër. Shkëlqyshëm. Një berber që humb në një mjekër. Shkëlqyshëm. Më mirë të kisha humbur i vetëm. Më mirë të kisha humbur? I vetëm? Këtu si zë do të bes as njeriu. O, e urrej këtë mbretëri. Të gjithë janë kundër meje. Is there no one I can turn to? All my bridges seem to burn to ashes. Am I always the one who gets it all? Gabim! Po, të dëgjova që po qaj e 1 kilometër larg. Tani i dëgjoj këtu djalosh, ne kemi humbur, a Roni, mund të... ai sa po filloi të këndoj. Madje këndonte shumë bukur. Ti këndon shumë bukur. Unë këndoj bukur? Medi, ne kemi humbur këtu. Ti do që unë të kaloj gjithë jetën time duke u turrur mbrapa këtyre njerëzve? Ej, djalosh, a ke akoma djath? Ju ishit? Ju e hëngër djathin tim. Çfarë do që të them? Ne minjemi. Egoist do të thuash. Edhe nuk shqetësoheni fare se këshkelni me këmbë. Të lutëm. JJ? E gjithë karriera më kaloi përpara syve. Oh, sot! Mami! Medi! Mi u shka ime vogël më në fund? Më në fund më gjeta. Ty të lati mbaje çantat? Duhet të në presim pjesën. Asnjëherë loja duhet të vazhdoj. Unë nuk do t'ju zgënjej.
Ti budalaj stërmadh, të kam falur. Më ke falur? Teatri është këtej përpara. Teatri? Pse jo? Programi. Hajtini. Shfaqja fillon për 2 minuta. Programi. Flejtët e programi. Fillon shfaqja për 2 minuta. Mos ma thuaj që nga pjesë muzikale. Zonja, zotrinj, fëmij. Edhe ti koke stërmadhe atje në fund. Që kemi? Ditari i mbretit. I gjetur nga unë, i drejtuar nga unë, shfaqur nga unë dhe pjesarët e klasës 4C. Dilni në sken! Vazhdoni, ecni, vazhdoni! Janë të mrekullueshëm. Faqe 72. Unë jam mbreti Cuthbert. Jeta ime ka qenë e gjatë, por historie jetës time ka mbaruar me kohë. Kjo për shkak të vllait tim binjak Jasper. Vllai binjak? Jasper? Ti mendon se je mbret apo jo? Po, Jasper. Unë jam... Unë jam më i madhi. Pusha. Unë jam binjaku më i madh. Unë jam më i madh nga binjaka. Si që dim të gjithë. Më i madh dy binjaka bëhen mbret. Mua nuk më shqetëson që ti je binjaku më i madh. As mua. Ne mund të qeverisim së bashku, Jasper. Një grup, ti dhe unë. Së bashku? Ndajmë? Ka vetëm një kuror, një fron, një mbretëri dhe një unë. Jep e merë. Kështu ka qenë gjithmonë midis nesh. Ti jep, unë marr. Pse ta prishim tani, ha? Mos se ndaj me mua. Ma jep mua. Ndodhi pikërisht atëherë që unë ngrita krye për herë të parë kundër vllait tim. Ja. Ha? Si the? Jo. Ti tiran, mendje madh? Ti, shtaze etur për pushtet? Mbaje fronin tënd atëherë. Në fakt, ti nuk do të ngrihesh prej ti kur. Mjekra jote do të rritet e do të bëhet aq e fortë sa nuk do ta pres dot asnjë gjë. Qëndroj gozhduar në fronin tënd. Deri ditën që të rrëzoj nga froni. Azat. Qa nuk ka gjë e mirë? Nuk kishte gjë e mirë. Ka. Kjo është katastrofë. Po mirë, si do të pasurohem unë tani? Kështu pra, unë, mbreti Cuthbert, jam robi mjekrës time, ndërsa im vëlla Jasper është dënuar të jetoj përgjithmonë larg mbretërisë. Ik me këtej, t'ja e shumë i keq. Faleminderit. Lirikat I kam shkruar unë dhe sigurisht këndohen nga Minj!
Prisni! Ndaloni! Po muna në fillim, ushqime më vonë. Tim! Ndalojni! Tim! Më ndihmoni! Më ndihmoni, ju lutem! Ej, Medi, shiko, shfaqja po u gjallëroka. Të shpëtoj unë, zonju! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni! Shpëtoni zonjushën! Hej, kapelja ime! Uh-oh. Eja këtu! Hej! Au! Kësaj here nuk më shpëton dot. Kujdes nga majat e djegura! Kujdes nga majat e djegura! Çfarë pune, çfarë jete? Çfarë po prisni ju? Për një herë të vetme në jetë bëj diçka të pa planifikuar. Shkojmë zemër, jemi vetëm unë dhe ti. Hey, ke nevojë për ndihmë? E kava! Qënë kam me kokën poshtë. Qënë ka me kokë poshtë. Ishte ka besueshme. Shive, Është pa besueshme. Është kokë poshtë. Që ka shumë e rrezikshme për t'u ngjitur. Qënë ka shumë e rrezikshme për t'u ngjitur. Thua idealit që duhet ta tundim derisa të arrijë tek kështjella, është e vetmja zgjidhje. O idealit që duhet ta tundim derisa të arrijë tek kështjella është e vetmja zgjidhje. Të jap një këshill, motër. Mos sa shumë ke gëzanesh. Jete lehtë, voglushe! Shkopim! Udhëzimet e mia! Nuk mendoj ashtu. Ti nuk e ke ide se çfarë po bën? Sigurisht që nuk e kam iden. Që duken gjë si zan? Shkopinë në sime. Ti e pas ke bërë? Nëna ime vdish për shkakun tënd? Për shkakun tim! Nëna jote! Ashtu ishte. Por të harrojmë këtë për një minutë. Prej te e dua që... I vrasës! Unë nuk do të ndihmoj kur! A përqendrohesh pak tek ky shkop magjik? Duhet të di se si ti zhbllokoj fuqinë.
Jo! Të mbash në dorë një shkop magjik kur s'ke lindur për të? Është një veprim shumë i rrezikshëm. Lëri fjalët dhe më trego si të zbllokoj fuqinë e shkopit. Jo! Më mirë të vdisja. Si e ama dhe e bia, e pas keni në ratë si s'duket. Si do t'a bëjmë? Do të tregosh vetë, apo... Ç'kemi? Rufus? Rufus? Sofi? Po ti, çfarë po bën këtu? Më hith shkopin magjik edhe ik me një herë. Këta? Shkopin për të cilin më akuzove se ta kisha vjedhur unë? Vjedhur? Rufus, ik. Ik tani. Unë do iki kur të dua unë. Të lumt djalë, tregoja qefi Rufus. Mos lejo që të marrë në përkëm një zan. Asnjëri nuk më merr mua në përkëm. Kështu pra, Rufus, ty ta udhën fajin kur humbi shkopi magjik, a? Ajo më udhë dhe mua fajin. Ti e vodhe vërtet. E sikon, kështu janë atje lartë. Shkopi magjik, mjekra, mbretëri, për çdo gjë që nuk shkon, ata më fajsojnë mua, të fajsojnë ty, asnjëherë vetin e tyre. Ashtu, a? Po mua ma thua këtë? Mos e dëgjoj atë, Rufus. Ka të drejtë, mos dëgjoj askënd, Rufus. Mos merr kurrë këshilla, kështu ju thuja edhe unë njerëzve. Mendoni vetëm për vete dhe nuk do të gaboni kurrë. Vetëm për vete? Po, bëhu edhe ti pak egoist. Egoist? Nuk është fjalë turpshme. Say it loud, let's be proud. You're a boy who should be heard. Bëhu edhe ti pak egoist. Egoist? Give yourself a break. You've stood in line beyond your time, so gobble up your cake. For the selfish ones, the clever one, yeah, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. Yes, stick with him through thick, and you'll never see the thin. So let yourself be selfish. Forget about your past. Those hangers-on will soon be gone, for friends are made to last. For the selfish one, the clever one, yes, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. Yes, stick with him through thick, and you'll never see the thin. I let myself be selfish. It took a while to do. Once I cared how others fared, now I think of me, not you. For the selfish one, the clever one, yeah, he's the one who wins. Qenka Jesper. So stick with me through thick, and you'll never see the... Unë të jetë trim, për nuk di të këndoj asnjë notë. Number one's the only one that stands up straight and tall. You're in a queue at number 2, and that's no good at all. So let yourself be selfish. Ignore the aftermath. Shed your load and leave the road to join the psychopath. Let yourself be selfish and join the psychopath. For the selfish ones, the clever one, yes, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. You'll never see the thin. Edi, e ke që e të qenit egoist është se ka vend vetëm për njerin. Duhet të lajmërojmë patjetër mbretin. Duhet të lajmërojmë patjetër. Çepe gojën, dëgjoj. I dashur mbret, Jesper I ka një mbretëri djallëzore kokoshtë, dërgoni trupa, kupton? Lajme të mira, e gjeta përgjigjen. Çfarë? Mjekra nuk pritet dot. Dhe ky na qen nga lajmi mirë? Mallkimi nuk mund ta kthej, po mund ta ndryshoj. Aja I duti Rufus. Rufus? Më dha një mendim shumë të mirë kur më ktheu në gjel.
Sikur nuk po kuptoj aq mirë. E di, po kësaj here, e di se çfarë po bëj. Oh, mos. 4 rrotullime kundër e krepave të orës. 4 rrotullime kundër e krepave të orës. Ke marrë vendim të zgjuar. Çfarë po ndodh? Ajo po mundohet të të shpëtoj jetën. Kishe ndonjë kundërshtim? Po tani? Na jepi! 2 rrotullime nga ana tjetër. 1, 2. Jo! Mos vdis për shkakun tim. Dalo, ke për ta vrarë. Unë kam skopin, unë kam fuqin, madje unë kam edhe veshët. Rufus, kapo këtu. Është koha për një dalje dramatike, birim. Pra, vazhdo. Ma jep të gjithë fuqin. Pse tash ka shumë fuqi? Hej, duhet shumë forcë për të rrëzuar një mbretëri. E keqja është se mua më pëlqen të rri kokë poshtë. S'dish të them, jo se jam lakuriq, por është vërtet më rahatshme kështu. Ti si mendon? Ju doni të ndërroni mbretërit? Po, ka një thjeshtësi për t'u admiruar. Unë ngjitem lart, i mbëlla përmbyset poshtë. Nuk merr gjë tjetër prej meje. Po, do marr. Hidhen e djalin! Jo, Rufus! Sofi, kape! Më fort! Diçka po ndodh, magjistar. Ja rrite! Ho, ho, ho! Mbret! Qeve kojen, dëgjon! Jesperi ka një mbretëri djallëcore kokë poshtë dhe po përdor shkopin e zanës. Dërgo trupat, kupton? Jo! Ktheuni këtu! Kapeni! Më duhet ajo zana! Do t'ja dalim mban. Më duhet ajo zana! Ej, shkopin magjik e ke! Gjitha punës ka mbaruar, ne! Qepe! Po mundohem të kujtohem. Nga mjekra në mjekër. Nga një vëlla në tjetrin. Përmbyse dhe kthehej nga një anë në tjetrën. Oh jo, hidhu! Më në fund jam i lirë. Asnjë nuk mund ta bëj këtë, përveç Jesperit. Eja tekun! Eja tekun! Bëj kujdes në atë çfarë kërkon. Ku shkoj zana? Ku shkoj zana? Ku është futur? Si është tani magjistar? Për sa kohë Jesperi ta ketë shkopin, ka në dorë jetën e saj. Më vjen me të vërtet keq. Në fillim e ema, tani ajo. Rufus nuk e vodhi shkopin. E di zemër, e di. Ai na i tregoi të gjitha. Jesper duhet ndaluar. Mbretëria ime varet nga një fije. Nuk e di nëse duhet të besojmë te Rufusi për këtë.
Çdo pikë fuqie nga ky shkop magjik, sikur ta di edhe që vdes. Çfarë? Oh, Sofi, ai po përdor shkopin tënd magjik. Po mundohem ta mund. Ndaloj! Se ndaloj! Pra, unë kam ende pak fuqi mbi shkopin tim. Por se ndaloj dot edhe më shumë. Atëherë më mirë të të kthejmë sërish shkopin. Rufus! Djali mund të fluturoj! Qilini magjik. Tani një linjë re rrobash. Ja dhe një për ju, zotri. Unë nuk fluturoj, ti e di këtë. Theo! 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 Armatosuni tani! Nxitoni pak! Shpëtoni mbretërinë! Kujdes vete! Fat të mbar! We're off to save the Mirror Kingdom. We're off to save the Mirror Kingdom. Roni, ti krijove një këngë. Hey, ne jetojmë në mbretëri me pasqyra. Kjo është ajo çfarë bëjmë këtu. We're off to save the Mirror Kingdom. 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 La la la. La la la.
Ne po prisim një ushtri ndërsa ata na sollën drekën. Zgjedhni objektivin. Gati për luftë. Gati për sulm. Tani. Shpërndahuni të gjithë, secili për veten e vet. Paçi fat. Këtej! Përsëria e djalit, tani është i imi! Rufus Boss, është një... Hormon rritjeje! Hyra! Se nuk kthesh! E mallkuar! Ktheu! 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 Edhe pak! Edhe pak! Në rregull. Batface! Yeah! Dil pra! Hurra! Rufus, ktheu! Ktheu këtu! Ktheu këtu! Eja më kap po deshe! Ashtu bëft. Kra? Po! Ato dalin me veshët. Oh, mos! Ky është imi. Faleminderit, Mik! Ç'bëra kështu? Më duket se ky është vendi. Po ku është Shkopi? Rufus mund t'ja ketë dalë man. Suksesi kërkon një egoizëm të plot. Jesper! Kam frikë se Rufus nuk ja doli mban. Jesper! Fuqia e Shkopit! Shiko, të ka shfrytëruar! Mjekra! Po, më tregon 2 vjet më të madh. Më kthe Shkopin e si me bie! Ajo nuk donte ta lironte fuqin. E di që më prishi ca pun deri tani! E ke lëndë pak kyçur, more plak budalla. Mos! Po, falteje, tani
mund ta përmbys mbretërinë. Hej, të ndihmova dhe unë! Tani morë fund të gjithë. Çfarë ndodhi? Po vdes se Rufus. Ai po përdor edhe shkopin tim. Gjithmonë kam dashur të isha kuzhinier. Dhe do të bëhesh. Qëndro me të, JJ. I humbëm të gjitha. Jasper! Ja pra që fati ndryshon, vëlla. Jasper! Shikoj pak vetë. Çfarë të ka ndodhur kështu? Diçka që ka lidhje me një shkop magjik që nuk ishte i imi, por është më mirë se të ngjitë shkallët. Ti po shkathron gjithçka! Jo, vetëm gjëra që nuk mund t'i kem. Atëherë më shkathron mua dhe jo mbretërinë time. Ti nuk ke më asgjë. Është gjithçka e imja. Po, përfshirë këtu edhe mjekrën e mbretit. Mjekra! Po rritet prap! Çfarë bëre kështu? Mos! Ka për të shpërthyer! Duhet të heqim shkopinjt magjik. Janë shumë të nxehtë. Më lini! Shpëtoni kokën tuaj! Luga ime! Luga ime! Eja të ikim që këtej. Mos më lini këtu vetë! Kjo është e keqja të qenit egoist. Ka vend vetëm për një njeri.
Oh, jo. Ju lutem, djema. Jo, mos e bëni. Unë që tani ndjem shumë i vogël. Wow! Oh, Rufus. Unë mendoja se do të... Të thash apo jo? Ti nuk do të shuhesh kur. Sophie! Baba! Just like the king is how we want to be. Just like the king, that's what we want to be. That the king, our king, has shown from his seat upon the throne is such a revelation. We're lost in admiration. It calls for imitation. As smooth as in the kingdoms ever known. We love the nearest kingdom. There's none that can compare. We're off to find the barber. Only Jasper has long hair. And life will make us happy. It's the only way to be. If you want to be a somebody in royal society. Pjesa ime e re do të titullohet Mjekra e mbretit, edhe ti, zonja ime e dashur, do të luash Sofin. Unë, po nëse beson se mund ta bëj? Dhe unë do të luaj Rufusin. Dhe unë do të luaj Rufusin. Jo, unë do të luaj? Jo, unë do të luaj. Është pjesa ime. E di këtë, vetëm se sri do të pa të përsëritur. E di që kjo për ty është e mërzishme se edhe... Mua? Unë mund të flas. Unë mund të flas. Po unë gjatë jeta, gëzohem që të takoj. Unë quhem George. Asnjëri nuk ja merrte mendja. Mjaft fole. Faleminderit shumë. Nuk e ke iden sa e rëndësishme është kjo për mua. Kënaqësia është e ime. Sa qef. Pastaj mendova të hapja një pasticëri. Zemër ime. Dhe përsa të takon ty, zoti Berber, ka përshtypjen se ky ndryshim i modës do të kënaq. Në të vërtet, zotri, kam menduar të ndroj profesion. Jo. Po çfarë do të ishte në gjendje të bëj? Djali ka filluar të mendoj vetë madhëria juaj. E kuptova. Por mos u shqetësoni. Floktoria është në duar të sigurta. Unë nuk pres flok. Ti e di këtë. E drejt, edhe dje nuk dje të këndoje. Më jep krahërin i dashur. Tjetri! Mjaft më be ashtu si top. Çfarë dite? Çfarë jetë? Po, shumë për të qeshur.